Në 2 korrik të vitit 1990, mijëra shqiptarë mësynë në territoret e ambasadave të huaja që funksiononin aso kohe në Shqipëri në kërkim të lirisë së munguar për shkak të komunizmit. Brenda pak ditëve, në oborret e ambasadave të Gjermanisë, Francës, Italisë e të Greqisë kishin ngritur kampin e fushimit rreth 5000 refugjatë shqiptarë që kërkonin azil politik. Edhe pse nuk e dinin se ku do të përfundonin, shqiptarët kapërcyen muret e selive diplomatike në Shqipëri me një qëllim të vetëm, ikjen për në Perëndim. Në këtë 35 vjetor të hyrjes së shqiptarëve në territorin e ambasadave të huaja, ambasada gjermane në Tiranë publikoi online një ekspozitë digjitale me imazhe nga kjo periudhë. Në ambasadën gjermane kërkuan strehim më shumë se 3200 persona, ndërkohë azil kërkuesit në total arrinin në 5000 vetë. Kjo ngjarje është konsideruar si rënia e murit të Berlinit në Tiranë, që më pas do të sillte dhe zhvillime të tjera për të kulmuar në dhjetor të vitit 1990 me lëvizjen studentore dhe lejimin e pluralizmit politik në vend.